kanë humbur me sujra ve gjithë pasurinë si dhe bizneset e tyre me të cilët mbajnë familjet. Ui ka vërshuar brenda ambienteve duke marrë përpara të gjitha orendit të cilat kanë dalë jashtë përdorimit, ndërsa jetesa në këtë gjendje është e pamundur. Këto janë kushtet në të cilat jetojnë dhjetra familje në zonën e plazhit dhe shkozetit. Sikur se shihet qartë edhe nga pamjet, shtëpit janë të izoluara nga uji, ndërsa banorët e kanë të pamundur të lëvizin në të tillë situatë. Jo problem, po është problem që nuk e di ku të shkojmë. Jam bë përtikur, kam 40 vjet në këtë lagje, jam bë përtikur nga këtu. A është futur në banesë? Jo, në banesë nuk ka arritur, por ama janë gjithë ato kushtet të vishë ke banesat, janë thasat me rënd që të mbrohemi nga ujti. Ja, siç e shihni vetë gjendjen, kam dert lekë të dynjas, kam ardhur nga Greqia, se s'kisha punë atje, të punoj, të hap aktivitet, mund të hap dot? Iku kjo, kemi fëmijë të vegjël, nuk janë ujëra që janë ujëra shiu, janë fekalet që dalin nga pusetat. Se ku është puna, nuk e dim. Se e të bishi? Kjo gjendje bile ma keqë. A se të mi në katët e parët banese? Se e së futët, në gjithë katët një këtu mizerje. Tu e deri ke shinët, është mizerje. Problem s'ka ku të verme. S'ka ku të verme të betojnë, vetëm për asho, shko është turp, shikur jemi në epokën e gurit, rrugë nacionale aty, shkozet plepa, është plot fare katët e para. Edhe pse dëmet materiale kanë qenë të shumta dhe dhjetra e qindra familje e biznese janë prekur ndër vite nga përmbytjet, nga banorët mësohet se askush prej tyre nuk është dëmshpërblyer. Përveç premtimeve për t'i vendosur në listën e emergjencave, sipas ligjit, asgjë nuk është bërë. Këto familje përsëri po përballen me të njëjtën situatë përmbytjesh sa herë që bie një rrebesh shiu. Sa herë shiu i parë, patnet donte javë mushësh i me shiun e parë mushet. Iku kjo, ja fëmia vogël. Mund të nxjerr jashtë, kam izolu mrena. Park nuk kemi, se siç i shihni ndërtesat. Park për ta shoh. Po nuk e nxjerr dot në balkonin. Nuk janë ndonjë shpërblyer asnjë. Asnjëherë, më bukur, më shumë keq. Cili është apeli juaj përpara kësaj gjë? Apeli juaj është që të rregullojë shtetit. Po bën ja 2 vjeta, 3 mos më tepër që vazhdon kjo situatë. Durrësi dhe rrethinat e tij po kalojnë një situatë të pazakontë nga përmbytjet. Shtabi i emergjencave raporton se përgjatë 3 ditëve të fundit janë prekur nga përmbytje 40 shtëpi, si dhe 24 biznese vetëm në zonën e plazhit. Ndërkohë një vit më parë 320 shtëpi, 120 biznese, si dhe 10 hektar tokë bujqësore u përmbytën. Edhe pse jo shifër zyrtare, nga shtabi i emergjencave pranë prefekturës së Durrësit u raportua se dëmet e shkaktuara për llogariteshin deri në 5 milionë euro.